Si çdo javë, Top Albania Radio liston dhe trafikon në rjetet sociale të personazheve të Big Brother, por teksa shifrat janë shumë të luhatshme në rjet, flitet shpesh se në fakt, disa prej këtyre ish-banorëve të Big Brother ndonse të haruar nga publiku dhe ekranet, ende kanë më pak se 1 milion djegës me gjasa të blerë. Në vend të fundit për këtë javë renditet Efi Dhedhes. Jori Deli ka qenë pa diskutim një nga personazhet më të përfolur të Big Brother VIP 2 dhe ajo renditet në vendin e 9. Kujtojmë se kur ajo u fut në Big Brother në vendin ton ishte thuajse e panjohur dhe numëronte rreth 2000 djegës, por sot pas 6 muajsh ajo ka më shumë se 10 fishin e saj. Armando Kloger i renditet në vend të 8 për këtë javë. Është Dea Michelle, e cila ka qenë në vëmendjen e publikut edhe pas daljes së saj nga Big Brother, si një nga finalistet e edicionit të dytë. Këtë javë ajo po ashtu nuk ka ndryshuar në numrin e ndjekësve. Në vend të 5 për këtë javë është këngëtarja Nita Latifi, për të vazhduar me vendin e 4, i cili shkon për këtë javë për Ronaldo Sharkën, i cili ka fituar 1000 ndjekës dhe tashmë numëron 208.000 të tillë. Sukses ky që natyrisht nuk u përkthye me pjesëmarrjen e tij në Big Brother dhe mbaroi herët, por këto shifra në Instagram kanë dyshime se në fakt një pjesë është e bler nga vet gazetari. Për të vazhduar më pas me vendin e 5 dhe ajo i përket Olta Gixharit, në ndryshim nga java e kaluar ku ishte me humbje, këtëherë ajo ka fituar 1000 ndjekës më shumë. Teksa javën e kaluar ishte në vend të parë. Këtë herë Chiara Tito ka rënë me një pozicion. Ajo ka shtuar 2000 ndjekës në llogarinë e saj zyrtare dhe tashmë numëron 778.000 të tillë. Luiz Eli ka fituar 6000 ndjekës më shumë në Instagram dhe numëron 620.000. Një rritje kjo që kishte kohë që mungonte për Luizin, duke i rëmbyer edhe vendin Chiarës.